paralajmëruar që nëse ky ligji i famshëm i korrikut i mbajtjes peng të diplomave do miratohej, studentët do bojkotonin vitin shkollor dhe le të themi ndodhi ajo që ishte paralajmëruar. Madje një shqiptare lindi, operacion me lindje, bëri komplikacion tromboz në mushkëri, gjua e popullit, edhe vdiq. Nuk doli as në gazetë, as në rrjetet sociale, as të dilin njerëzit me pankarta. Infermeror. Infermeror. Buqim në bu, CHI. Bu. CHI. Në podcast. Si je? Tek je? Si të shkojnë gjërat? Mirë. Komplimente për Lukun, e ke të ndryshëm nga era e kaluar. Ka që mbaj mend. Po, kemi ndruar Luk. Komplimente, duke shumë mirë. Ç'kemi, si je? Mirë. Ja, ky ndryshimi i kohës tani nga shumë vap në shumë ftohtë, veshje xhupash. Është pak edhe. Keni ndonjë çik fluks ju tani? Në punë jo. Nuk është që kemë vënë ndonjë ndryshim. Akoma. Se zakonisht fillon sezoni, jo viroza, gjëra fillojnë ftohen njerëzit, smuren, zëna në grip, në tek. Nuk është bërë akoma java që është dorë koha. Do fillojmë pa merak. Nuk vrarë këto 2-3 ditë për të janë në fakt, prandaj pyeta që filluan me të shtimat njerëzit ato që bëhet si orkestër pasaj që të shtin njërin në një cep, njërin në një cepin tjetër. Qarkullohen të gjitha ato viruset dhe bakteriet për qejf, domethënë në mënyra më e bukur të gjitha. Madje këtu nuk e di se nxorën kështu fjalë ndër njerëz që sikur do I vinin maskat prapë dhe na zë çik tmerri sa herë gjojmë këto maskat. Oho. Inshallah. Po, a nuk e tani ata sigur e provojnë që ato nuk bëjnë aq mirë, domethënë që kanë edhe pasoja edhe gjëra po. Po, e di disiplinën e gjermanëve ti? Nuk ka rëndë. Jo, mimi, gjermanët edhe 2 maskat thonë ata vend do I vën, po që. Marsi si e njërë? Mirë, pak e trazuar nga situatat e kohëve të fundit në vendin tonë, se sa do të duash të shkëputesh prapë janë rrjetet sociale, unë lajme nuk ndjek në fakt, po rrjetet sociale që e lën atë urën lidhse edhe pse ikën nga Shqipëria. Lajmet edhe po ti shohësh domethënë për ato gjëra që na interesojnë ne nuk janë, kështu që në lajme ta kesh sigurt, kështu që më mirë që jemi në rrjetet sociale domethënë merrem vesh me njëri tjetrin edhe. Jo, është diç me 2 milionë e gjys popullsi edhe ka aq shumë materiale për median tonë, domethënë jemi të paparë. Jemi goxha ndryshe nga të tjerët. Ma bëj një përmbledhje. Çfarë është duke ndodhur për momentin se një kemi parë, unë sa herë kam pasur kohë të lirë, domethënë ose sa herë që kam bërë ato scrollet e mia, këto faqet jo më të tjetra për shkakun çka kanë edhe miqtë e mi, përshëndesim Uliadin që ishte për qefin e vet ishte ai, po që ishte në Tiranë, vajte edhe në protestë, domethënë për jap dha atë mbështetjen e vet. Edhe kemi ngarkuar në një post, kemi shkruar diçka, kemi munduar domethënë që ta hedhim çik ta shpërhapim me aq shumë mundësi ose me aq pak mundësi në këtë rast, domethënë që kemi që edhe lajmi të përhapet në çfarëdo lloj mënyre. Po që duket shumë kaotike nga jashtë për shembull, kurse edhe në brendësi për shembull, siç je ti që jenë në një lloj le të themi shoqërie, grupimi apo le të themi një grupim I njerëzish, domethënë, është pak e vështirë ta kuptosh çfarë po ndodh vërtet valla. Atëherë, njëta e vitit akademik ka qenë në tetor, më duket data 2, nëse e mbaj mend mirë, dhe ishte diçka e paralajmëruar. Ne kemi cekur në podcastin e parë bashkë situatën e studentëve, folëm, u dha mendimi im, I përcjell edhe I shumë kolegëve që kemi diskutuar në këtë forumin e mjekëve ku jemi. Dhe ishte paralajmëruar që nëse ky ligji I famshëm I korrikut I mbajtjes peng të diplomave do miratohej, studentët do bojkotonin vitin shkollor dhe le të themi ndodhi ajo që ishte paralajmëruar. U bën 3 javë që janë jashtë auditorëve, u bën 3 javë që nuk e di në sa protesta kanë organizuar, domethënë nisin nga fakulteti, marshojnë drejt ministrisë,
Dhe në këto 3 javë është sinqerisht për të ardhur keq, sepse unë i pyes vazhdimisht që askush qoftë nga instanca drejtuese të universitetit të UMT-s, qoftë edhe nga ministritë përkatëse, nuk e ka marrë mundimin që le të themi të ulet në tryezë edhe të flasë me këta studentë. Pra, kemi një shtet që para pak ditësh u bë samiti i Berlinit për integrimin në Bashkimin Evropian, që dhe prej 3 javësh rrugëve të kryeqytetit një rini të tërë, domethënë një universitet të tërë, studentët e mjekësisë. Dhe me sa di sot, nga sa pash nga këto postimet që bëjnë, e kanë kaluar çështjen le të themi në gjykatën kushtetuese për ta kundërshtuar, domethënë po e ndjekin dhe në rrugë ligjore. Nuk e di se sa do ja dalin që ta fitojnë. Uroj shumë, po Kush i përfaqëson? Kanë pjesë vullnetar, avokatër gjëra kështu që i duan, domethënë, apo i bëjnë veta, kanë njerëz që i ndihmojnë, kanë njerëz që i paguajnë, si funksionon? Atëherë, ato në periudhën e muajve le të themi të verës janë konsultuar me shumë avokat, me emra shumë të njohur të avokatisë shqiptare, për shembull profesor Ylli Manjanin. Dhe me sa di kanë zgjedhur 2 avokat, emrat për momentin nuk është që i kujtoj, që do t'i përfaqësojnë në rrugë ligjore, pra në gjykatën kushtetuese. Nga ana tjetër kanë bërë dhe këtë pjesën e protestave, dhe pjesa e protestave në vend që të sillte le të themi një ulje në tryezë të 2 palëve, çon në miratimin e një tarife vjetore diku te 2.500.000 lekë. Pra, një student duhet të paguaj, një student i mjekësisë duhet të paguaj në vit një tarifë shkollore prej 2.500.000 lekësh. Dhe praktikisht vihet midis 2 zgjedhjeve, ose do punoj për një kohë zgjatje të caktuar që shkon 3 ose 5 vjet, domethënë nuk do t'i jepet diplomë pas 6 vitesh dhe do shkoj në një zonë ku do ta caktoj shteti, ose do jetë i detyruar që vitet e tij të arsimimit t'i paguaj me këtë tarifë. Tani, se si e bën llogarinë, se nga e nxorrën këtë tarifë, unë nuk di të them, sepse në korrik, kur e miratuan ligjin, u thanë që ishte diku te 6 milionë e gjysmë. Pastaj bën sa për llogaritje dhe na qen ka 2 milionë e gjysmë. Tarifa vjetore. Domethënë kushton praktikisht më shumë të studiosh mjekësi në Shqipëri sesa në Gjermani. Domethënë të ikin ata që duan të ikin që pas gjimnazit, domethënë ta mbledhin mendjen, futen të konkurrojnë edhe. Domethënë nëse deri tani iknin ato që kishin ndërmend të iknin jashtë, iknin pas diplomimit ose pas specializimit, tani ikin domethënë që në pjesën e Shko, po ta mendosh nga ajo anë, domethënë është plani më perfekt për ta zbrazur njerëzit, për ta zbrazur popullin nga njerëzit e shkolluar, nga njerëzit e zgjuar që mendojnë çik për veten. E ke parasysh edhe ke kështu rrethëqar, kështu sufllaqe xhin nga këta për shkakun që fillojnë shpërndajnë pa karta, dalin bezdisin njerëzin patronazhista. Ai është geniale kjo, në anën e ta marrësh si ajo, e ke parasysh atë filmin karton të Disney atë Megamindin? Është fiks ai Edirama Megamind, domethënë është plani evil, domethënë është jashtëzakonisht shumë i mirë se zbraz domethënë në kulmin. Se ata të tjerë zbrazën vetë domethënë. Ata që përkasin degës time për shembull ca kështu. Tani kanë filluar të shkretet të më harrojnë. Një rast se ai kishte punuar ekonomist aq kohë edhe aq keq ishte domethënë se ai ishte gati të fillonte të punonte në restorantin në Gjermani, domethënë taksa me gjëra me McDonald's e tjerë e tjerë. Këta ikin kollaj domethënë, po edhe këtyre të tjerëve po ja jep edhe një arsye më shumë për të larguar edhe bile duket që po i thot aman 1 orë më përpara zhdukunit, domethënë se unë dua ta marr të gjithë këtë tepsin këtu përpara që mos të ketë më fare nga asnjëri. Jo, të ardhur keq. Në fakt është për të ardhur keq sepse nga korriku e deri në shtator, domethënë të shikohen në mënyrë kaq të dukshme bazuar në statistika nga çfarë kam parë, jo thjesht fjalë njerëzish Facebooku, komente njerëzish Facebooku se fatmirësisht jemi një popull që e kemi një mendim të çdo lloj fushë, pavarësisht se nuk kemi dieni për ato fushë.
pati rënje të aplikimit sa i përket maturantëve që donin të futeshin në fakultetin e mjekësisë, domethënë një rënje diku në 40% në mos gaboj. Nga vjet krahasim në këtë vit. Sikundër ka patur edhe rënje të gjimnazistëve, domethënë të numrit të gjimnazistëve të maturantëve që duan të studiojnë në Shqipëri. Pra, le të themi që ligj me efekte në të dyja krahët, qoftë për degën e mjekësisë, qoftë edhe për maturantët që duan të studiojnë degë të tjera. Pastaj Po fiks fare, pse thua ti, për të lindur njerëzit nuk po lindin. Ata që martohen ikin që kur martohen lindin fëmijët jashtë, edhe ata që janë tani më, domethënë, jo vetëm që nuk duan të studiojnë aty, domethënë, po edhe kur duan se duan të ikin, domethënë, bravo Edi Rama, ilaçe të bëfshin. Çfarë i themi tash? Jo, është për të ardhur keq sepse unë i kam ndjekur edhe intervistat për televizionet e ndryshme të vendit të studentëve dhe gozhdohen ose përdoret shumë kjo karta e patriotizmit, e aktë dhe dashurisë. Domethënë, i kërkohet llogari studentët e mjekësisë pse nuk don ti të punosh në vendin tënd. Ose pse nuk ngriheni ju për kushtet. E marrim njëherë që te pjesa e tarifës. Studentët arsimohen, le të themi me tarifa të caktuara në një shtet që normalisht arsimimi mund të jetë më i shtrenjtë, prandaj edhe tarifat variojnë nga shtete të ndryshme, për shembull Gjermania mund të ketë ndryshe, Zvicra e ka ndryshe, Shqipëria, sepse një pjesë le të themi e këtyre tarifave subvencionohen nga shteti, nga taksat dhe kjo në varësi se sa i fortë është ekonomikisht ose sa i fuqishëm është ky shtet. Shumë dakord, arsimohen studentët me taksat e shqiptarëve. Tani pse duhet që vetëm për një universitet tarifat të jetë 2,5 milionë në vit, ndërkohë për ata të juridikut, për degët e tjera, është vetëm për mjekësinë, është për llogaritur kjo tarifë. Pse ata, le të themi është formë diskriminimi, pse ata të arsimohen dhe të paguajnë tarifa që deri dje ishin normale, dhe janë normale mbasi për xhepat e shqiptarëve, ndërkohë mjekësia duhet të paguajë tarifa maramante që shkojnë në 2,5 milionë viti. Unë këtë nuk e kuptoj. Sepse ata s'kan ku vete, e kupton? Unë kam vllajën avokat me gjithë respektin që kanë për gjithë juristat, avokatët dhe gjyqtarët shqiptarë, domethënë ata si thon deftesën do thosha, diplomën e tyre nuk e asgjëni në asnjë vend tjetër domethënë. Ai juridiku e ka atë lloj ngërçje etj, por që unë e kuptoj shumë mirë pikën, dhe vërtet është e padrejtë, është një diskriminim i hapur, domethënë është nuk e di një lloj përfitimi parazitual, le ta themi, domethënë është një si fiks një parazit, domethënë që të ha për brenda në atë inputin që ke ti në shoqërinë, atë të mirë që do sjellësh ose në atë rastin domethënë lekët që do fitosh. Që ata mendojnë që okay, ti do ikësh, do i bësh lek, ta ndihmon se vrit mendjen, kështu që na jep sa lek ne dhe pastaj. Pastaj pjesa tjetër se i kam ndjekur shumë edhe këto komente në rrjetet sociale, kryqëzohen sepse kujtojnë që studentët protestojnë na jepni diplomat që të ikim jashtë. Domethënë është keq përkthyer ose keq përdorur kjo pjesa e protestës nga ana e tyre. Shikon komentues që thonë, "O po çfarë ju kushton ju të shërbeni në vendin tuaj?" E të gjitha me radhë. Tani, nëse unë do isha një e sapo diplomuar, jetojmë në një vend ku ti mund të zgjedhësh të punosh ku të duash, qoftë brenda ose jashtë, varet se çfarë pritshmërie ke ti për veten tënde nga ana profesionale. Në qoftë se shteti ku unë jam diplomuar në rastin konkret, Shqipëria, qoftë në zonat periferike, jam nga Kavaja, do doja të punoja për shembull në spitalin e Kavajës. Nuk mi ofron mua kushtet që unë të ushtroj profesionin tim siç duhet, që unë të formohem, sepse mjekësia është profesion që pjesa e formimit nuk na lën kurrë. Domethënë gjatë gjithë jetës dalin gjëra të reja. Atëherë, pse unë duhet të sakrifikoj veten time, duhet të sakrifikoj të ardhmen time, duke ndenjur në këtë vend kur unë kam mundësinë e lëvizjes së lirë. Dhe këtu futet në loj pjesa e shtetit. Se nuk është bërë, le të themi, asnjë punë në këtë drejtim, që tregu i punës për mjekët në Shqipëri të jetë joshës, që kjo dëshira e ikjes jashtë të vi duke u zvogluar dhe jo duke u rritur. Marrim rastin e Italisë për shembull, periudha e pandemisë nxorrin pambase edhe shumë problematika të sistemeve shëndetësore të vendeve të ndryshme. Po marr rastin e Italisë, meqense kam dhe dy informacione më shumë.
kaloi pjesa e pandemisë, e panë se në çfarë situate ishin, sepse mjek kanë ikur shumë dhe nga Italia, ikin drejt Zvicrës, vinë drejt Gjermanisë. Po. Edhe Italia është në mangësi me mjek me sa diun. Kaloi pjesa e pandemisë, i panë le të themi pikat e dobta se ku i kishin dhe bën ndryshime në sistemin e tyre. Bën ndryshime duke joshur mjekët qoftë nga ana e pagës, këto që punojnë në zona periferike, duke i dhënë le të themi tarifa ekstra dhe me sa di unë, me sa jam në dieni, ka patur madje mjek që janë rikthyer në Itali nga këto vendet e Europës ku kishin emigruar. Ndërsa në vendin tonë, unë për shembull jam mjeke interniste. Një mjek internist mund punoj si hauzat, si mjek familje, mund punoj shumë mirë edhe në urgjencë, sepse vin pacient me profile të ndryshme diagnozash. Tani çfarë duhet të bëj unë në urgjencën e Kavajës kur unë nuk kam mundësi që të bëhen analiza, kur unë nuk kam mundësi që të bëhet grafi, nuk e di mund të jetë pjesa e paraditës, po pasditë dhe ndar kjo, kur unë nuk kam një aparat ekoje në urgjencë. Tani nuk jemi marrim atë globin ose kthejmë filxhanin dhe hajde të gjejmë diagnozën pacientit. Kështu që domethënë flas për Kavajën, që Kavaja një orë gjys larg Tiranës është, mendo ç'a ndodh në zonat më të thella, në qendrat shëndetësore. Po, mendo Puk, mendo Peshkopi, mendo Gjirokastër, mendo Kuks, mendo Tropoj, domethënë që është kredisa skter do jetë andej, domethënë pa dashur të ulim apo të ofendoj njëri. Problematika që unë shikoj me këtë është se do më kesh çikundra të kjo pjesa, po jo me qëllim të keq, po me qëllimin që të zbardhin disa gjëra. Unë kuptoj një diçka. Me sa kam parë sytë e mi, është pothuajse inekzistente një mbështetje nga mjekët që janë xham mjek atje, që janë të punësuar si mjek. Stafi mjekësor dhe infermeror, infermeror në Shqipëri, domethënë është pothuajse, kupton që, okay, dolët bravo ju qoftë, domethënë, nuk është asnjëri, nuk kam parë ndonjë që të bojkotojnë, të bëjnë një protesta mjekët. Ishte i skandali atëherë, domethënë që jo, hajde t'i bëjmë këto korrupsionin ta quajmë bakshish, domethënë që mos të dalin mjekët sikur po bëjnë skandale, domethënë dolën atje vllai, të gjithë mjekët do ishin për jashtë atje në Tereza, kur e pamën atë, ishte sa bukur, kishte qejf të shikoje, pavarësisht se arsyeja ishte e gabuar, por që dalkan. Ja që u bëkan. Si ka mundësi që ky është ajo që po vjen nga mbrapa? Tani një ditë dhe ata në grop do vënë, se nuk do jetojnë 200 vite. Ke parasysh dikush duhet ta marrë profesionin. Kaq të kalbur që nga këta njerëz domethënë që nuk dalin në orë një turn, ata që janë pushim atë turn të dalin njerëz gjithë me të rinë, të thonë që orë valla ky është standardi. Këta jemi ne duam që edhe ata të kenë të ardhmen. Si ka mundësi Omar? Nuk të jap shumë të drejtë, madje jam shumë pro kësaj që theti, madje jo vetëm mjekët, unë para sa ditësh bëra një koment, jam pak e zhgënjur ose më saktë do kisha pritur që të paktën ata pedagog që në rrjetet sociale ose le të themi kështu nën atë hijen në mënyrë indirekte mbase jo aq hapur i kanë dalë pro studentëve, do kisha pritur një protestë dhe nga ana e pedagogëve, se në fakt një universitet ose ti punën tënde si pedagog e ushtron nëse ke student, po i patë auditorët bosh, ç'a pedagogu je? Domethënë nuk di të ta them, mbase është kjo pjesa e egoizmit ose që gjithsekush e shikon atë drejtimin e vet edhe thot për aq kosa un jam okay. Punë e madhe se ç'a ndodh me botën ose se ç'a ndodh me tjetrin. Është për të ardhur keq, po me atë lloj mendësie është thjesht kohë, domethënë derisa të digjen dhe gishtat e tu. Është ai zjarri që ka afër, është se është aty, nuk më vjen. Edhe avash afrohet të djeg dhe ty pasaj se me të njomin digjet dhe i thati, edhe me thatin digjet dhe i njomi. Jo e kundërta, edhe pasaj kupton shkatrohet çdo lloj gjë. Unë kam një mlef në këtë drejtim, domethënë se kam një lloj mendësie vetë që thjesht ata persona që janë, unë kam shumë mjekët përpara se me pedagogët e të tjerë, se nuk e kisha menduar pjesën e pedagogëve, po e kisha menduar pjesën e mjekëve që ajo klasë që është tash në punë, domethënë, dhe që nuk ka marrë asnjë lloj veprimi kundrejt saj, janë njerëz grykës, janë njerëz që nuk kanë lartpamje, janë njerëz që të ardhmen në vend ta shikojnë si mundësi përmirësimi, e shikojnë sikur i cënojnë profesionin dhe do i marrin profesionin, do i zënçojnë, kur
Gjermania po e vuan që i bëj brain draining gjithë Ballkanit për sa i përket mjekëve, edhe jo vetëm, edhe shumë qyteteve të tjera, domethënë se ka vajtur deri atje saqë aq shumë u tromë nga mjekësia se tani s'ka, para do marrin nga të gjitha anët, edhe nuk diskutohet. Edhe këta tani domethënë vazhdon atë turën e tyre, unë nuk e di se si zgjojmë natën ndonjëherë, ke parasysh se mua për zotin jo se unë nuk e ndjej domethënë që të jap mbështetje të mjekësisë. Po do e kisha më të thjeshtë nëse do ishte një inxhinier domethënë në protestë. Ke parasysh? Sepse unë e kuptoj pak më mirë. E kam më të afër gjën. Unë e di se për çfarë ai po flet, di për çfarë punë, siç i përmend ti këto kushtet e punës, për shembull, këto teknikalitetet ose mjetet ose të gjitha makineritë të ndryshme që duam për shembull, edhe unë mund të kuptoja shumë mirë me një tjetër që është i fushës time. Tani këta që bëjnë këtë punën për ditë, dalë vallai dashu, pse vetëm studentëve pas ka rënë në sy ky lloj problemi? Këta nuk e di, këta janë kështu si ai kali që ka ato dy gjërat këtu, që shikon vetëm drejt, domethënë, edhe se çfarë ndodh anësh, nuk e di se si funksionon, domethënë, nuk e di se çfarë presin, nuk e di se ekziston një gjë në Shqipëri që ka shumë mjek që edhe fëmijët e tyre i nxjerrin mjek, domethënë, se vazhdon në familje, është rritur me atë lloj fryme, s'ka asnjë gjë të keqe. Tani nuk të vjen që keq për fëmijën tënd apo këtë? Po, ka madje ndërto që unë i di me emra, ka ndërto mjek që i kanë student fëmijët në atë fakultet. Kjo pjesa e indiferencës është një nat i brendshëm që edhe unë kam, me thënë të drejtën. Do thuash ti, okay, ti ke ikur, siç e tha edhe një kolege e imja që është në Zvicër, unë jetën time e kam shumë në rregull këtej, ikëm me ato vështirësitë e fillimit, po kjo pjesa e mbështetjes që i kemi dhënë studentëve, aq sa kemi mundur nga rrjetet sociale ose me kontakte e gjëra të tilla, është pikërisht kjo dëshira, sepse duam edhe ne që bëhet një herë një gjë përshëmbari për vendin tonë, domethënë të marrin hakun, kur i thonë, kjo pjesa e meritokracisë, e të drejtës, e zbatimit ligjit. Ndërkohë, sa mendon ti Marse, janë përqindja e studentëve që në fakt duan të ikin? Se unë kam vënë një gjë, domethënë se okay, që unë e kuptoj atë pjesën e keqpërdorjes, unë jam kundër se nuk ka keqpërdorje, po unë kam një argumentim tjetër. Tani nëse do të ikej, edhe nëse të gjithë duan të ikin. Po studion aty. Çfarë unë nuk mendoj ku qëndron problemi. Kur ti nuk ja ofron kushte, domethënë pse do ta bësh diktaturë? Edhe mua më pëlqen ajo ideali kur thonë që të punosh për vendin. Edhe mua më pëlqen si ide, po duhet punosh për vendin. Po është tjetër gjë të punosh për vendin sepse ty të pëlqen të punosh për vendin, domethënë, ose mbase nuk të pëlqen ai shumë sa të pëlqen Gjermania, po e ke parasysh sakrifikon sa gjëra. Okej, do merrin çik më shumë lek, po thua okej, po marr pak më pak lek, po jam në shtëpinë time, kushtet i kam. Tani kur s'ka asnjë gjë, edhe ti detyron, aty nuk ekziston më zgjedhja, domethënë. Ajo që nuk kupton shteti jonë ose ato që janë në poste drejtuese dhe që shkojnë, le të themi, në vendime të tilla, është që në profesionin ton nuk ka rëndësi sasia, sa ka rëndësi cilësia. Pra, ti mund të marrësh edhe 100 mjek, të sapo diplomuarit, ose me 1 ose 2 vite eksperiencë pune që kanë punuar si mjek të përgjithshëm, dhe ti dërgosh në një spital, ama këto mjek nuk të mbulojnë dot ty për shërbime specifike specialistësh, kirurgjin, okulistikën, kardiologjin, e gjitha. Dhe këtu futet në lojë pjesa e cilësisë, pra pjesa e formimit, e specializimit, sa të formuar dalin këto mjek specializant. Nuk është ideja thjesht të mbushësh ti spitalet me studentë që sa kanë dalë nga bankat e shkollës, edhe osa mirë ne kemi 3 mjek për 100.000 banor, ku dëgjon si bën llogaritjet këto. Është pjesa e cilësisë, pse po mbyllet apo është mbyllur spitali i Tepelenës, i Tepelenës, se nuk ka mjek specialist, ose edhe ato që dalin, le të themi të sapo specializuarit, ka specialitete që nuk dalin ashtu siç duhet, pra nuk formohen ashtu siç duhet. Dhe në vend që të punohet në këtë drejtim, punohet në drejtimin hajt si han, kur i thon, edhe të kemi rëndësi kaq që të kemi sasi rëndësi kaq që të jemi në rregull me statistikat si shtet. Pra është pjesa e fasadës. Kjo është e rëndësishme.
është fasada është zakonisht shumë e rëndësishme, po. Unë kam dëgjuar në për to 2-3 emisione që kam parë, domethënë edhe ekziston një dy rryma mendime në fakt, kështu që janë le të themi diku negative ose frike për sa i përket studentëve, se një thotë që studentët nuk janë të sigurt se çfarë duan. Edhe një pjesë e mirë domethënë kanë edhe frikë pa arsye, që të kenë frikë që ta thuan që duan, që ai që thotë që do doj që do të bëj karrierë, nuk e thotë që do të bëj karrierë, ai që do të bëj lek nuk e thotë që do të bëj lek, ai që do të ikë jashtë nuk e thotë që do të ikë jashtë, edhe kjo mënyrë mendimi mua më pëlqen, po deri diku, domethënë se mua më duket normale që përderisa je i formuar duhet të kesh dhe hapësirën, por duhet të kesh si themin edhe kurajon tash ta mbrosh në çikauzën tënde, se nuk mund të bësh me turp njeriu tani sepse do të bëj karrierë, do të bëhet një karrierist, domethënë që kupton të jetë kë rrugu më i mirë. Nuk mund ta bësh se do të ndihesh ti me faj, se thuaj që unë dua të studioj në Shqipëri se do të kaloj sa më shumë kohë të mundshme dhe pastaj do ta ndjej karrierën time në Gjermani. Ku është problemi? Domethënë unë këtë nuk e kuptoj domethënë që pse e sforcon, fokusohen shumë tek e keqja, unë mendoj se a kam pak mundësinë ose mos duhet ta reklamojnë pak më shumë veten për ata që janë, domethënë. Se më duket sikur edhe populli kanë çik qef njerëzit që kur janë ashtu që janë, unë kështu janë vëllai dhe kështu do të dalin zot sa punë. Jo, kjo pjesa e stepjes, që edhe ata që duan të ikin jashtë ose që ëndërrojnë të bëjnë karrierë jashtë, kam përshtypjen është edhe nga populli. Sepse kam lexuar dhe shumë komente të tilla, a doni të ikni jashtë, ju ikni bëjeni shkollën, fakultetin jashtë. Tani, një maturant që mbaron gjimnazin, kur i futet një fakulteti, nuk është që në fillim me atë idenë që unë do bëj shkollën e lartë këtu dhe pastaj do ikë jashtë. Paktën unë nuk kam qenë në kohën që i kam nisur studimet për mjekësi. Besoj edhe shumë të tjerë. Kështu që është kjo pjesa e kryqëzimit, le të themi, nga ana e opinionit publik që po arsimoheni me taksat tona edhe na detyroheni. Edhe normalisht stepen. Tani, dikush që mbaron mjekësi dhe ka ëndër për shembull të punojë në research, në punë kërkimore, shkencore, që në Shqipëri nuk ekziston. Si do zhvillohet në këtë drejtim në Shqipëri? Normalisht do ikë jashtë. Po nëse ky person ikën jashtë dhe ndodh që rikthehet në Shqipëri, atëherë është aset për vendin tonë. Nuk ka pse të shihet si tradhtar apo të shihet si ke vjedh taksat tona edhe po ikën jashtë. Kjo është ajo që është ngulur dhe ka përshtypjen është punuar shumë nga ana e qeverisë me popullin në këtë drejtim. Letra e atë dhe dashurisë, karta e patriotizmit, që popullit i shikoj këta student si kur janë në detyrim me popullin, që po i arsimon dhe po i mban dhe tradhtar nëse ikin. Për fakt. Me cilin popull? Me atë lloj populli që ka votuar që të bëjnë për 30 vite, me atë lloj populli që e ka shitur votën për një thesmjell, me atë lloj populli që vete i puthin duar të thënë të keqet në Arjan Veliaj. Me atë lloj populli ka detyrim, asnjë lloj detyrim, aty shkelmin fyt, e them unë, mos e thuaj ti se ti je më diplomatike. Nuk e meriton ata asnjë lloj gjëje për atë. Aty nuk e vras ndonjë fare dhe nëse nëse ka ndonjë student mjekësie që është me dy mendje, domethënë që bo opinioni fare, as mos e kalo fare, domethënë sepse ata që mund të bëjnë një lloj komenti të tillë për shkakun që jo po juve po na merrni lekët ne po kështu. Me shumë mundësi dhe me gabime drejt skrimore do ta shkruaj atë komentin, kështu që mos mendoni fare, shikoni, përqendrohu tek qëllimi jot dhe jepi përpara, domethënë se pasi kënaqje me veten nuk do bësh asnjëherë në jetën tënde të kënaqur dikë tjetër. Kështu që injoroj këto të gjitha. Ka domethënë që nga këto njerëz që mund të jenë me ndihma me asistencë sociale dhe i kryqëzojnë studentët nëpër komente që ti po arsimohesh me taksat tona. Ose i thon studentëve që derisa kushtet që nga kaq të këqija, pse nuk protestoni ju për kushtet? Nuk është detyra e studentit që të protestojë nëse ty si popull, si pacient nuk të ofrohet ashtu siç duhet kujdesi shëndetësor, sepse studenti është akoma në fazën e studimeve, nuk është në pjesën e ofrimit dhe të shërbimit mjekësor. Pse nuk ngrihesh ti si popull? O Mari, jemi budallënje, kupton tash ti? Jo, pse nuk ngrihesh ti si popull nëse je kaq i pakënaqur me atë që të ofron ty shteti për sistemin shëndetësor, për ato serume dhe ilaçe që shkon blen në farmaci sepse nuk i ka as qendra terciare universitare, që supozohet jetë maja e shërbimit.
E pra, rrin kafeneve dhe hedhin vrerë dhe lëshojnë komente të tilla. Jo, ne mirë, pjena një kafe. Të tërë, mjekësor. Pse dha mirë jemi, pse do protestojmë? Më mirë jemi ne. Unë se kuptoj ta studentë për çfarë protestojnë. Mirë jemi, shumë mirë jemi. O zot na lej, kështu që jeni. Po domethënë, shiko. Prandaj unë kam qenë shumë i frustruar, një pjesë shumë gjatë domethënë. Para disa vitesh me këtë pjesën që mendoj që po kështu po ashtu. Po e kam kuptuar domethënë që ignoranca është aq e thellë, më vjen vërtet keq se unë e mbaj vete për patriot dhe edhe dua të jem edhe bëj një gjëra të ndryshme domethënë që të jap dhe un kontributin tim. Po nuk është mëkat të mbrosh ignorancën, domethënë është tradhti. Kjo është tradhti, ta marrësh një ignorant, një që është me gjysmë shkolle, që vetë i futet në një forum partie, që i shet çaj ma shtëpia dhe katandia me të njerëzit me numra telefoni dhe i merr votat edhe i bën gjën, edhe të dalë një individ i tillë domethënë, të bëj moralin që pse iku Marsi, apo pse iku Bleoni, mua më duket kështu domethënë që plako ti je robi i fundit që edhe kur të marrësh frym duhet të bësh kujdes mos të dëgjojnë të tjerët domethënë. Unë dua të cek në fakt edhe një tjetër situatë me një koleg, me një mjek, që të kuptojnë njerëzit se kush është edhe një nga arsyet se pse ikin mjekët nga ai vend. U bë buj në fakt, nuk do merrem me pjesën mjekësore sepse nuk jam në dieni tamam të rastit, po situata që e ngjashme e një fëmijë 3 vjeç që vetëm në një klinikë dentare në Tiranë i bëhet një trajtim për dhëmbët, u tha për një infeksion, nuk e di tamam të them se çka kishte ky fëmijë. Ishte mbajtur në anestezi për disa orë, sepse kërkonte disa orë pjesa e ndërhyrjes, me sa duket ka bërë komplikacione, nuk e di tamam se çka ka ndodhur, sepse edhe pjesa e autopsisë nuk është që le të themi nxorri një shkak të caktuar. Pse ka vdekur fëmia? Dhe mjeku anestezis që e ka, le të themi që ka bërë anestezi në klinikën dentare, me sa di është një anestezist mjaft i njohur, me titull dhe profesor, me 40 vite eksperiencë, ndër koleg di që është nga anestezistët më të mirë që ka Shqipëria. Dhe fëmia vdes. Dhe çfarë ndodh tani? Është rasti klasik kur vdes një pacient në Shqipëri. Çfarë ndodh me popullin, me median dhe me mjekët? Pa u bërë ende ekspertizat e duhura nga ana e organeve kompetente, pa dalë akoma pjesa e përgjigjes së autopsisë, kalon në duar të çdo familjarit të mundshëm, që dalin japi dhe intervista në çdo lloj medie edhe portali të mundshëm, kalojnë të dhënat e këtij fëmije, pra të pacientit, qoftë kartela mjekësore, qoftë të dhëna analiza ku ta diun, në çdo portal dhe në çdo media të mundshme, kryqëzohet, japin opinione nëpër panele televizive njerëz që nuk kanë lidhje me mjekësinë apo me stomatologjinë. Kryqëzohet, shahet, të digjet, të vritet, ku diun më për këtë mjek. Do me thënë, është sinqerisht është për të ardhur keq, unë nuk i dal në mbrojtje askujt, sepse të thash, nuk marr rolin e avokatit të mbroj njërën apo tjetrën palë, nuk jam në dieni të rastit, se çka ka ndodhur tamam. Ama shoh shkelje, le të themi, të etikës, të ligjeve, të shumë gjërave. Pjesa e kartelës mjekësore, ne këtu si mjek e kemi të detyruar një herë në vit, quhet kjo Pflichtvorbildung, po e them gjermanisht ti e kupton, është domethënë formimi i detyruar bazë, janë tre lloj temash, është pjesa e higjienës, është pjesa e rënies së zjarrit në një spital në rast të zjarrit dhe pjesa e konfidencialitetit, pra e ruajtjes së të dhënave të pacientit. Privatësisë. Në Shqipëri nuk ka ngel njeri pa i parë kartelën dhe analizat atij fëmije, që pa që u pret se shumë gjuna. Ndërkohë unë këtu ku jam, brenda një spitali, brenda një pavioni, në qoftë se pacienti nuk është pacienti im, unë nuk kam të drejtë t'i hap të dhënat e tij në sistem. Nuk kam të drejtë sepse shkel këtë pjesën e
e privatësisë së pacientit. Pika e parë, kjo. Pika e dytë, kjo pjesa e analizës, do me thënë, jemi popull i papar. Pjesa e analizës që nuk ngeli njeri pa i bërë analizë, do me thënë, punoj prej 3 vitesh në reanimacion, edhe normalisht nuk jam mjeke anesteziste, do me thënë nuk futem në salla operacioni, por pjesën e shërbimit intensiv e njoh mirë prej 3 vitesh. Megjithatë, nuk e mora guximin që t'jap një mendim, ku diun efekte anësore, gjëra të tilla që mund të ndodhin, e më thekë thash. Ndërkohë media ç'a bën? Media i bën analizë rastit, nxjerr mjekun fajtor, pa dalë akoma një vendim apo verifikimet e duhura nga organet kompetente, dhe praktikisht është ajo rasti klasik i zakonshëm që serviret si mjeku, si kriminali më i kërkuar, më i rrezikshëm i gjitha kohrave. Ky kriminali më kërkuar dhe më i rrezikshëm, shikoj, ne jemi cirk fare për zotin. Sa cirk jemi ne? Ne jemi nuk e di, domethënë është si qashte të qeshësh se nuk qanë dot më. E ke parasysh se të jeni mjek. Po e marrin 50-50, po unë se di, më falësh, jam pa dini fare në rastin në fjalë, domethënë, edhe nuk di të them që ka pasur faj apo s'ka pasur. Nëse ka pasur faj, ndiqen procedura, nëse s'ka pasur faj, duhet lë rehat. Po ideja është që të njëjtin mjek që këta e kryqëzojnë, të njëjtin mjek që e kryqëzojnë këta, ja futën një zese te xhepi që ta kaloj pas radhe. Se larg qoftë i duhet një shqiptari normal të ndjekë një procedurë të mbaj radhën i ikën zari. Jo, duan lek ata. Jo, nuk presun. Se është ai tjetri duke vdekur atje e ka stomakun e hapur, jo, s'ka gjë, dua unë tashi, se do iki unë. Kam atë kushërinë tim që punoj aty e thoj një çik aty, o jam kunati filanit, hajde ma shiko çik djalin e tjerë domethënë. Kështu jemi të papar domethënë për këto lloj gjëra dhe me të njëjtit njerëz i bëjmë këto. E ke parasysh kur është një turm kështu e egër, si ata tamam si qenë të egër domethënë në Afrikë, në savana, kështu që kur është diçka e plagosur i turren të gjithë me vrap. Kush e kush të kafshoj, kush e kush të bëj pjesën e vet. Ama kur i njëjti individ është në pozicionin e tij më të fortë, domethënë vjen kështu, i bën atë puppy face, sillen si klysha pastaj, nga qenë të egër me dhëmbët për jashtë, sillen si klysh me ato sytë e bukur, kështu që të vjen gjuna kur i shef, domethënë. Këto janë patetizma që nuk diskutohet, janë absurde, se kur bëhen krime në Shqipëri, po krime bëhen dhe jashtë, vdesin, kudo vdesin njerëz të tilla. Pse e bëni kaq kështu sikur jemi ne më kështu? Po, gabime bëhen dhe jashtë, siç ka bërë ai mjek që mund të ketë bërë, e marrim rastin. Ko tash që ai mund të ketë bërë gabim. Ka bërë gabimin tash. Një njeri është dhe ai. Unë nuk po them të relativizojmë humbjen e një jetë, aq më pak fëmijëve që është shumë e dhimbshme, sidomos ata të familjarë din se ç'a kanë hequr e ç'a po heqin për atë punë, nuk diskutohet fare. Por tani duhet lënë, ne nuk kemi konceptin më të vogël, domethënë të durimit. Nuk ka një njeri nuk pret deri në fund ta dëgjosh, ore dale valla, ç'a ndodhi, ore po prit një herë të dalin procedurat kështu, po hidhen të gjithë domethënë në varkën e parë që vjen domethënë, edhe mbushet plot e për plot, edhe futen që bjeri se mban. Po mos të ketë pasur asnjë lloj faji ai. Po të ketë pasur fëmia vet një komplikim. E shkatrua jeta atij mjeku. Pikërisht, faleminderit. Dua të dal në komentin e njërës, më duket e Lolita shkrova. Edhe i thash që jashtë dhe me sa u deklarua dhe nga mjeku i kishte sqaruar më përpara se normalisht përpara çdo ndërhyrje ose kur bën anestezi, këtë pjesën e sqarimit dhe marrjes siç thuhet të konfirmimit nga ana e pacientit që ti nënshkruan që jam në dieni, jam i informuar mbi komplikacionet e mundshme, dhe nënshkruan mjeku, nënshkruan dhe pacienti. Në Shqipëri ky koncept nuk ekziston, domethënë më ka gozhduar një komentuese dhe më tha, po si më idiote tha, nënshkruan prindi tha që të vdesi fëmia. Nuk dija sinqerisht se çfarë përgjigje të jepja. Ndërkohë unë këtu sqaroj pacientët nëse i filloj një ilaç për hollimin e gjakut, i marr atë konsentin, se s'po më vinte fjala. Nuk ekziston në Shqipëri, ti je mjek dhe fakti që është fëmijë nuk duhet të vdesi, ose fakti që ti po shkon në një klinik private dhe unë po jap lekun, dhe ky është
mentaliteti, nuk duhet të vdesi, po jo pra se ne nuk jemi Zoti. Domethënë prandaj është kjo pjesa e konsentit, sepse siç reagon trupi yt, nuk reagon trupi im ndaj një lëndë anestetike. Ose kur thua ti, varet se ça problemesh mund ketë patur, u tham duket që kishte edhe kështu probleme, ishte operuar nga zemra. Kështu që Ore më të dojnë të gjitha se ne marrin të rastin, sepse unë do të marrë të rastin që të duket sa më mirë, po ore, ku dëgjon, ka ndodhur mua më kanë dëgjuar anekdota për shembull se në to grupime që kemi ne ka dhe mje, më kanë treguar një anekdotë për shembull që ka qenë një kirurg që ishte kështu, ishte rënë si i themi në shqip, si vilani kështu, duke bërë operacionin, domethënë. Ne kështu që edhe kishin stopuar, kishte ardhur një tjetër që kishte marrë përsipër se ky vllai u bë vetë për spital, domethënë, u bë doktori vetë për doktor. Tani çfarë faji ka ai? Në Shqipëri për shembull s'do kishte kush ta merrte. Ja e gjeti gjë doktorin gjatë seancës. Çfarë do bëhet në Shqipëri? Po. Jo, problemi pse media në këtë rast e gri sallat edhe i përdor për përfituar sa më shumë klikime, është një problem shumë madhor i shtetit tonë, i shëndetësisë tonë, sepse ne nuk kemi protokolle të standardizuara. Që do të thotë, ai ka shkruar në kartel se çfarë terapie ka përdorur, ka hedhur dhënat e pacientit, parametrat vital, tensioni, niveli i oksigjenit, pulsi i zemrës, e gjitha me radhë. Në qoftë se mjeku është në rregull sipas protokollit dhe ajo që ka ndodhur, ajo fatkeqësi ose fakti që rasti shkoi keq, ndodhi si pasojë e një komplikacioni ose një sëmundje që nuk dihej që ky fëmijë mund të kishte, atëherë nuk është faji i mjekut. Në këtë rast, domethënë, ballafaqohet protokolli. Normalisht. Siç është edhe këtu në Gjermani, protokolli me çfarë ka aplikuar dhe çfarë ka bërë mjeku. Ne s'kemi protokolle në Shqipëri. Po, i kujt është faji i shtetit. S'ka protokolle standardizuara në Shqipëri. Gjithë secili mundohet me aq sa mundohet të thithë ose të marrë nga jashtë. Që X sëmundje për shembull, kjo sëmundje ka këtë protokoll, do japësh këtë terapi. Nuk ka. Ta quajmë vrat guideline. Ati komentit se tani më kujtua diçka për sa ti komentit dy episode përpara se këtë dali, episodi me Darion dhe Arianin, i përshëndesin dy. Diskutuam rreth fest. Kështu që edhe unë normalisht për ta reklamuar, domethënë për të dhënë ca momente të nxehta të debatit, i bëj video të shkurta dhe ngarkoj në social media, si Instagram, TikTok, etj. Ju lutem edhe juve që dëgjoni edhe marrni për shefin tënd, kur të kesh shko ndonjëherë që të trashësh, s'ke çfarë bë, thjesht shko, futu tek TikToku dhe lexoj komentet atje. Ajo pjesa e vogël ishte ku Dario po shpjegonte, domethënë se disa pseudo shkencëtar progresivist, domethënë kanë hedhur disa ide makabre, siç janë të konsumojmë mish njeriu edhe të pleqt, domethënë në mënyrë që mos ta ham kafshët edhe të ulim dioksidin e karbonit që prodhohet nga këto etj, që është bananas, domethënë. Ai po e thoshte atë që shikoj se njerëz të tillë kanë thënë këto gjëra dhe këto gjëra nuk janë të mira. Komentet poshtë ishin: si thua ti të ham ne gjyshet tona, kush të ka arritur ty, ju jeni plera, ju robt, motrat, domethënë nga çdo lloj gjë, domethënë ndryshme, domethënë dhe unë ato një 3-4 herë sa kam pas nerva i kam thënë që e ke dëgjoj deri në fund të paktën apo se 1 minutë është më por. Nuk është e gjithë episodi që është 2 orë e ca. Është 1 minutë, është një tek minutë në TikTok. A e dëgjove ti të gjithën se çfarë ai po thoshte, domethënë, që janë njerëz të rrezikshëm që japin metoda të rrezikshme. Nga shumë komente helm po them që mund të kenë qenë atje, njëri tha që tani e pash plakos ndjes për koment. Nuk është e pamundur, domethënë si unë e di që okay, ka ndryshuar kohra dhe domethënë edhe vëmendja është shkurtuar e gjithë secilit, po ta haj drejt 1 minutë nuk ka hap kohës. Jo më me këto pastaj që kur e shikojnë në lajme këta në Shqipëri e bën një lajm i keq në kështu, këtu ndodhin lloj gjërash edhe merr vesh shumë vonë, nuk i bëjnë reklam tun. Nuk e din nëse e ke vënë re për shembull, këtu nuk bëhet shumë si kjo. Ne në Shqipëri kemi krimin edhe këto aksidente gjëra si kronik roz. E kupton, siç kanë ata Kardashian në Amerikë për shembull, ne kemi këto. Është patetike. Është faji i medias, është bërë media, është bërë kazan llumi dhe skuthesh vetëm që të ketë klikime, se pacient vdesin dhe tuke nem, ka vdek mu dhe foshnje 2 javshe,
e kam reanimuar, kam vdekur dhe mosha të reja, kam vdekur dhe gra për shembull pas lindjes, madje një shqiptare lindi, operacion me lindje, bëri komplikacion tromboz në mushkëri, gjua e popullit, edhe vdiq. Nuk doli as në gazetë, as në rrjetet sociale, as të dilin njerëzit me pankarta ose ku diun. Pjesa e medias është ajo që i ngatron dhe i bën lëmsh këto gjëra dhe rrit dhe këtë pjesën e urrëties, le të themi, të njerëzve ndaj bluzave të bardha, thua ti mjekët janë kriminalët më të rrezikshëm. Ajo që njerëzit nuk kuptojnë është që në situata të tilla, nëse ky mjek pa faj, ose le të themi ka gabuar pa dashje, se njerëz jemi, ndodh që mund të t'i situata nga duart, jo për ta justifikuar, thjesht po flas në petkun e një bluze të bardhë tani. Ka kosto për ne. Domethënë edhe ne njerëz jemi, të marrësh mbrapsht tërë ato vrerë, tërë ato urrëtie nga njerëzit, ka kosto emocionale, ka kosto psiqike, ka kosto profesionale, sepse do kaloj ajo situatë, do shpallet mjeku i pafajshëm, ama kush t'i paguan ty si mjek tërë këto kosto që ti morë mbrapsht nga shoqëria. Ta them këtë sepse një rast të ngjashëm e kam patur me burrin e një kolege jetime shumë të dashur, që pa faj u përfshin në një situatë të tillë, u ngatrua, siç është në Shqipëri policia që thjesht dali para medias që policia e shtetit tonë funksionon dhe ta arreston. E arrestuan, pas një sër peripecish u provua që ishte i pafajshëm, ama këtë pjesën e faturës nga ana e popullit që ti je kriminal, që duhesh varur, e ku digjo unë tërë këtë vrere, tërë këtë inat, tërë këtë mlef, e mori mbrapsht ai. Me thënë, nuk e kurseu njëri. Po se është bërë shumë showbiz, unë jam edhe kur bëjmë disa mohabete të tjera që nuk kanë lidhje me këtë në fakt, po thjesht për të bërë një paralelizëm të largët që janë tema sociale, kështu për dhunimi e gjëra të tjera, domethënë 1 në 100 ose 1 në 1000 ose 1 në 1 milion. Për shembull, janë raste që akuzojnë kot, për shembull, shkatrojnë jetë e tjera, rasti më i njohur ajo Amber Rose me Johnny Depp. Edhe akoma sot e kësaj ditë, edhe pse shumë juristë mbar botror, domethënë të përfshirë në çështje shumë të mëdha me vëmendje publike, domethënë në për shumë shtete, edhe pse kanë ngritur si temë, domethënë akoma nuk ka vullnet politik, edhe asnjë shtet, jo vetëm ne, po asnjë shtet nuk ka vullnet politik, domethënë që të jepet një masë për një njerëz që akuzon pa të drejtë, domethënë të jepet e njëjta masë do jepej atij nëse do ishte i fajshëm. Sepse tani që të shplash një doktor, një infermier, një inxhinier, se ra shtëpia apo një arkitekt se nuk u dëgjon, u doq ajo apo u doq kjo, është domethënë shumë kosto e madhe për profesionin, sepse në qoftë se mund të jetë në një tregtë hapur edhe nuk të vinë njerëzit. Nëse ke një klinikë tënde private për shembull, si mund të jetë në Gjermani që ka klinikë, as nuk të vinë më njerëzit. Ti je inxhinier për shembull, ai nuk e di, ajo do godina që u dogj aty në Tiranë që ishte sekretär, domethënë nuk e di kush i shkreti ai që ka dhënë firmën. Kush e di sa ato e kanë detyruar që të firmosi diçka të tillë, domethënë ose që ka shkelur syt, sigurisht s'ka parë gjë domethënë. Të bie reputacioni është shkatruar, domethënë në një shtet normal, domethënë kur mund të do funksiononte meritokracia. Për shembull, ai njeriu, edhe nëse kishte bërë asnjë lloj gabimi tek ajo fasadë, për shembull, nuk do merrte më punë asnjëherë në botë. Të paktën jo për atë pjesë. Sepse ju doq një fasadë e gjitha që ishte ndërtuar jashtë çdo lloj standardi, ishte ndërtuar me materialin komplet kundër që nuk mund të ishte ndërtuar. E ke parasysh është atë mëson në semestrin e dytë, po ta them unë. Unë e kam mësuar në semestrin e dytë, domethënë. Kështu që kush e gjithë kjo kërcenim domethënë ndaj individit të formuar është patetike. E kupton se e di çfarë më bën përshtypje mua se është kjo gjëja që ne e glorifikojmë, i japim një lloj romanticiteti këtyre punëve të lodhshme, domethënë të pakualifikuara etj. Kur bëhet fjalë për shembull kështu për këta që mbjellin domate dhe përdorin hormone, po çu dia dalja, ata përdorin. Si del ndryshe aty. Aty si del ndryshe, çu ta bëj aty? Po mirë Allah, domethënë që ky domethënë s'ka gjë ky ta bëj. Ky që po ta shkakton dyse mundin ta bëj se ti si del ndryshe. Kurse ky i shkreti që po mundohet të ta rregulloj ty, po që nuk doli ashtu siç duhet të dilte ose ashtu siç ishte planifikuar, ky është qembirqeni. Po s'ka kuptim Allah. Po nuk ka kuptim. Është nuk e di, është jashtë çdo lloj logjike. Unë duket sikur ne s'mendojmë fare ndonjëherë.
kur shikoj njerëz që ecin vërdall, domethënë thonë gjëra, edhe unë si Bleon jam një njerëz për shkakun që vdes kështu të futem, të mësoj, të pyes, të bëj, të jap një mendim etj. Po e kam aftësinë ta korrigjoj veten time kur jam gabim ose dëgjoj, mbase nuk i dëgjoj të pesta fjalët që më vijnë, po 2-3 dëgjoj. Nuk del tash unë vërtet mund të them që okay, laj duart plako edhe ha portokalle dhe limona, marrësh vitaminë C. Kaq dita them unë për pjesën e virozave tani domethënë. Po s'mund t'i bëj diagnozën dikujt tash. Ta janë jo, po ka thënë ai bëhet çu ato ilaçet janë kot plako, mos më merr me ato. Ik futi aty tek raki një selpi udhre në gjës janë rregull. Se di. Jo, nuk e di. Unë ta dash këtë si rast për të dhënë atë arsyen, le të themi, që pse për shembull disa prej nesh nuk duan të kthehen në Shqipëri. Pikërisht kjo, sepse ti mund të jesh miku më i mirë i mundshëm, më human i mundshëm. Do ndodhi herët avon, do të ndodhi që ti të bësh një gabim pa dashje. Dhe situata të tilla të shkatrojnë qoftë profesionalisht, qoftë si individ. Domethënë të bija ajo pjesa. Ai shpejt i çapo kalon tash i vet. E emrit që ti ke bër, në Shqipëri të vën prangat pa u provu që je fajtor. Domethënë unë nuk arrita ta konceptoj. Patëm një rast ne para 2 vitesh me një mjeke pediatre. I vjen fëmia, e dërgon në shtëpi, nuk i kishte parë gjë. Dhe ndodh që ky fëmia më duket vdes se kishte patur apendicit akut, kishte kaluar në gjendje sepsisi dhe kishte përfunduar keq si rast. U tha që mund të ishte faji mjekës, paktën zërat brenda spitalit. E vetmja gjë që shkruan Gazeta e Qytetit ishin të betohem më shumë, domethënë 10 rreshta, kaq mund të ishte. Domethënë një artikull shumë asnjanës që fëmia vjen, paraqitet, kështu, është në proces hetimi, verifikimi se çfarë mund të ketë ndodhur dhe nëse mjekja ka ndjekur protokollin e duhur ose jo. Çfarë do kishte ndodhur në Shqipëri me një rast të tillë? Mjeku do ishte arrestuar, mjeku do ishte kryqëzuar, do ishin bërë nuk disa emisione në për rrjetet sociale, në për media edhe në për këto portale, artikuj, dhe në fund kur do dilte i pafajshëm, do thoshin që më se ka dhënë lek. Ka dhënë lek, ka korruptuar. Që ndodh që ka një paralelizëm tjetër me të gjë. Kur kanë shkruar disa gazeta greke për shkakun për atë krimin për atë që vrau gruan atëherë, domethënë që u dynën gazetat greke thanë që e vran shqiptare, ke parasysh që kishte gënjur ai, domethënë se edhe gazeta greke edhe prokurori ishte nga ata ditë, domethënë dhe në fund e doli që se kishte vrarë shqiptare, kishte vrarë ai. Aty shqiptarët proto thema duhet të kërkoj falje pse nuk ka, edhe unë bashkë me ata. Njëtën zë kam pas. Dhe e kam akoma për atë rast që duhet të kërkonte falje për atë lloj artikulli që kishte bërë të pa verifikuar etj. Edhe nuk kuptoj domethënë që kur e ke diku larg, domethënë që e di që s'të prek fare ajo. E ke parasysh, ajo gjë nuk të prek fare dhe kur e di që i ke duart e lara për shembull, je flamurtari i parë. Më e ngre flamurin e mban lart, thonë që duam drejtësi, duam kështu. Kur e ke rastin konkret që të prek në mënyrë direkte, domethënë, thua ato budalliqe që se ka dhënë lek ai, e ke parasysh. Ama se kështu. Ja ku i gjeti lek ai, apo ku i gjeti kështu. Dalë valla pse qysh tek. Unë nuk e di se si funksionon sistemi im, mbase mund të më plotësosh çik për të, po unë me sa më dini domethënë edhe për gabimet që mund të jetë gabimi mjeku domethënë këtu ka dhe sigurim, është një mjek është direkuar i siguruar domethënë profesionalisht apo jo. Po. Të pak një inxhinier i pavarur për shembull është i detyruar të jetë i siguruar profesionalisht, ndryshe nuk punon dot si i pavarur. Po, edhe ne. Domethënë është kusht. Edhe për këtë lloj gjëra janë. Prandaj funksionon sistemi, se ka gjëra të mbrojtur, se tani, siç e the ti, mos njëri tjetrin merr këndo mamart, që i gabim do e bëj robi se një njeri është ai, ke parasysh. Pa dashje, janë gjëra që ndodhin. Kjo pra pjesa e nuk je i sigurt, nuk je i mbrojtur nga ana profesionale dhe pjesa e vrerit edhe e mlefit që ka ky popull nuk arrit të jap shpjegim, sinqerisht. Unë jam patrioti numër 1 edhe vot më thosh dhe një mjek të njëjtën arsye që më the ti që pse nuk the, domethënë s'di çfarë të them tash. Çfarë të them aty kur thonë që pse po ja të më shpëtoi dora mua me ndonjë gjë ose të haroj diçka, unë shkoj çfarë ata të fikin derë. Çfarë të them aty? S'ke çfarë thua ti.
Hajde, çështë jam mbushur mendin atij që hajde ktheu në Shqipëri. Asnjëherë mbos jam mbushur mendin. Kur ai e ka, domethënë, vetë mbi tezën e vet e ka të cënuar në mënyrë direkte. Aq më shumë që ai është një mjek pasionant që e bën mjekësinë me gjithë dashuri, që nuk e shikon dot veten duke bërë asnjë lloj gjëje tjetër përveç mjekësisë. Është katastrofike. Se di. Më nisë që të largon vetëm nga këto, po pjesën e studentëve dhe një gjë që kisha nga ato dy pika, domethënë që edhe që kisha dëgjuar ose që kemi folur mes të tjerë, ishte ka këto ditët e fundit me sa di unë, domethënë ka pasur edhe shumë aktivitete nga politikanë, nga njerëz të përfshirë në politikën që janë në terren që përfshihen në radhë të studentëve, siç ishte protesta e studentëve atëherë, domethënë, është klasike kjo që e shqiptarëve. Edhe sidomos nga partitë opozitare, domethënë që ishin futur një pjesë e madhe, fillonin merrnin numra, ofronin gjëra kështu që ta bësh me politikë etj, domethënë je në dini kanë presion nga këto anë? Jo, me sa di unë, domethënë më kanë thënë, paktën këto studentë që janë, le të themi, në këtë pjesën organizative të këtyre protestave, se normalisht nuk mund të qëndrojnë një veta në organizim, caktohen disa. Ka patur tentativa që, le të themi, të instrumentalizohen nga ana e opozitës për qëllimet e tyre, por që jo. Jo, sepse madje edhe në pjesën e avokatëve, me sa di, janë vetë ofruar ose kanë treguar dëshirën e mirë që t'i marrin në mbrojtje në gjykatën kushtetuese edhe shumë avokat. Dhe njëra nga këto studentët madje po më thoshte që po tregohemi të kujdesshëm me këtë pjesë marrësi sepse nuk duam që të ketë asnjë lloj ngjyrimi politik. Domethënë kauza është e jona dhe ne po luftojmë për kauzën tonë, nuk ka lidhje fare me opozitën apo me partitë politike. Kështu që duhet jenë shumë të kujdesshëm, domethënë unë uroj që ata të kenë fortësinë të kenë njëri tjetrin, të kenë një farë lloj besimi tek njëri tjetri, sidomos ata që janë organizatorë dhe ata që marrin pjesë, uroj që të kenë edhe nëse se kanë të mundohen ta kërkojnë të formojnë një farë lloj mirëbesimi dhe ndërlidhje me njëri tjetrin, domethënë në mënyrë që të jenë sa më të fortë bashku, që të ndalohet gjithë kjo përçarje që është klasike, domethënë në çdo lloj gjëje që ndodh në Shqipëri, sepse po edhe partia më e mirë tjetë, edhe sot po të bëhet një parti që do i ketë gjëra, domethënë të gjitha në vijë, që do e ardhmja, domethënë po morinota politike bëhet e pisloja, se pastaj jo se këta si kanë hequr doreza, domethënë, po pastaj i heqin edhe çorapet, domethënë, edhe nuk kursejnë asnjë gjë pastaj nëse bëhet politike, kështu që po më bëhet qefi që deri tani domethënë nuk janë cënuar nga kjo pjesë ose nuk janë infiltruar, edhe uroj domethënë që deri në momentin që ata do arrijnë atë që duan, që mendoj se do arrijnë, është thjesht çështje kohe, ju lutemi, jeni krenaria jon, qëndroni aty ku jeni, qëndroni në rrugë, mos u ndieni për siklet me asnjë lloj gjë, po bëni gjën më të mirë që mund të bëjë një qytetar. Nëse ka detyrë më të madhe si qytetar i një vendi, është të ngresh zërin për atë gjë që nuk shkon me ty. Edhe ma hamendja domethënë se doja dalin. Unë shikoj vërtet se një çështje kohe, se sa nuk është Edi Rama Ramsesi i asaj Persisë apo ku dëgjon, jo i Egjiptit çka ka qenë. E ke parasysh është e pamundur që të mbijetoj domethënë do ta uli dorën, diçka do bëhet, është e pashmangshme domethënë nëse arrihet të mbahet konsistenca, domethënë vrulli, nxitimi i krijuar. Jo, jam shumë dakord me ato që thua ti, edhe për ne, paktën një pjesë e mirë e jona e ne mjekëve që jemi jashtë, të jep një ndjesi krenarie që nga vera, qoftë edhe në piskun e vapës të sezoneve, dilnin nëpër protesta, edhe tani t'japin një ndjesi shumë të bukur krenarie. Uroj shumë që të mos thyen, edhe ti qëndroj deri në fund kauzës së tyre, sepse si thua ti, do e thjesht është kohë që ta arrijnë atë që duan. Kështu që me studentët e mjekësisë. Me studentët e mjekësisë nuk diskutohet fare. Mirë, Marsi. Unë ty të falenderoj nga zemra që e gjete kohën që hape një hapësirë nga koha jote, domethënë për të biseduar për këto gjëra, domethënë që me sa duket për të dy ne janë më të rëndësishme, mbase për ty pak më shumë. Por duhet të jenë edhe në qendër të një fokusi domethënë më gjithëpërfshirës, edhe duke nisur edhe nga ato që u tham pak përpara, domethënë jam i bindur që
çdo lloj klase e popullsisë do të vijë një moment që duhet të përfshihet, në qoftë se ti je një gjyshe që ata ka treguar nipi këtë podcastin dhe po nuk e di se si ke mbjetuar deri tani deri në fund, domethënë dil atje, se çfarë do bësh, të rish në shtëpi. Ja, i lave ato 2 3 çka ke atje dil. Një numër, një sot, një nesër, 3, 10, 15, 100, 200 bushe qeshi. Krijohet presioni. Presioni e zjen fasule, nuk bëhet gjë ndryshe. Kështu që vërtet do doja domethënë që me kalimin e kohës të ndërgjegjësohen, sidomos tani ajo që është imediate në STMI, domethënë ajo është ajo që ti që të ndërgjegjësohen çan staf pedagogjik dhe jo vetëm nga ana mjekësisë, po edhe mbas edhe nga degët e tjera, sepse po flasim për ardhmërinë e një kombi të gjithë këtu dhe jo për gjëra idiote, duhet të mjekët që janë aty duhet që ato peripeci dhe ato vështirësi që kanë kaluar në vitet e tyre të formimit, ato mllefin e akumuluar që ata kanë, nuk kam pse ja nxjerrin një pacienti me ryshfet, nëse është i keq apo ku dëgjon që e ka inatin me veten e vet dhe nuk i flihet gjumë, e ke një mundësi që të dalësh në shesh dhe gjithë ato që të është krijuar ndër vite, gjithë ato shtypi, gjithë ato emër të keq, gjithë ato vuajtje gjatë shkollimit, e ke mundësinë të bësh diçka. Mbase nuk do ta shikosh vet, po njeri i mirë, ka thënë ai burr i mirë, nuk e di ku kam dëgjuar këtë, ka thënë është ai që mbjell pemën që e di që në hijen e secilës nuk do ulet asnjëherë. Që e mbjell për dikë tjetër, kështu që është gjëja më e mirë që mund t'i ofroni dhe infermier, mësues, çfarë do lloj gjëje të ndryshme, nuk ju mungon ndonjë gjë për të dalë në rrugë. Se nuk po kërkon njëri lek. Po. Jo, doja të thoja edhe diçka, në qoftë se ky ligj i studentëve nuk bie poshtë dhe nuk arrihet le të themi në një marrëveshje të dyja palëve nga ana e studentëve dhe nga ana e qeverisë. Mbase do e bëjmë një podcast të ardhshëm pas disa muajsh ose pas një viti, nuk e di, por jam shumë e bindur që kjo që po i ndodh studentëve të mjekësisë, do t'i ndodhi dhe studentëve të universiteteve dhe fakulteteve tjera. Ti je i bindur për këtë. Sepse me sa duket kjo është e vetmja mënyrë që shteti jon ka gjetur që të mbajë rinin në atë vend. Duke mbajtur peng diplomat, me ligje masash, me ligje antikushtetuese, duke i detyruar praktikisht që të rrinë në Shqipëri. Kështu që sot janë studentët e mjekësisë, nesër mund të jenë të infermierisë, mund të jenë të ekonomikut ose të profesioneve tjera që gjithashtu po largohen nga Shqipëria, dhe do ishte mirë që ato rrugët e Tiranës mos jenë të mbushura vetëm me rinin e UMT-s, por t'i bashkohen edhe studentët e degëve të tjerë. Kjo do ishte thirrja ime. Uroj shumë që të gjendet një zgjidhje e përbashkët e mirë për të dyja palët. Dhe t'i jepet fund kësaj sagës së këtij ligji që nuk korrik që na ka stresuar. Që është krim. Po. Ajo pika që the ti që ndron, domethënë, ti që po e dëgjon këto që je duke studiuar ku dëgjon tani italisht apo çfarë lloj gjë të di, se siç e thash përpara për atë gjë tjetër vlen dhe për këtë gjë, është çështje kohe. Po ja hëngrën kokën aty do ta hallë juve. Mos sot, nesër pas nesër do vi ai, se tani ai si perandor, nëse shikojnë që shtyp njëri, shtyp një nga një avash, kurse po ti jeni gjithë bashkë, nuk shtypi se s'do shtypi tani gjithë akademikët e mundshëm, domethënë se nuk bieton dot. Por që një nga një ju ha, kupton si ajo mola në dru. Thon avash derisa thyet ai druri edhe s'mban më. Kështu që çoni edhe shtypja kokën atij moli, domethënë që mos të hajmë me drurin e shoqërisë, sa bukur e thashë, kështu shumë poetike kjo. Çapim shumë i bukur. Okej, për juve që mbjetuat deri në fund, ju dini që episodet dalin në fillim në Patreon, edhe tashmë rrizja më e fundit edhe në YouTube membership, sepse YouTube-i na begenizi tha që okay, ti ja vlek e plak, kështu që ti mund të fillosh të përfitosh, domethënë, me paketat e YouTube-it, edhe nëse do doni të dëgjoni të tjera biseda të tilla, domethënë, marrësi përderisa nuk është hera e parë që është sot këtu, është shumë e bindur që nuk do të hera e fundit që të jetë në Buçi Podcast, por edhe për shumë personazhe të tjerë. Çdo lloj ndihme juaja ne na ndihmon vetëm për t'u përmirësuar dhe për të përhapur fjalën, sepse edhe në paketat e mbështetëse është e përshkruar, domethënë, në një mënyrë shumë transparente dhe të edukshme, domethënë se si këto do të përdoren dhe me çfarë lloje qëllimi. Edhe zakonshëm pastaj like, comment, gjëra kështu, çoja çuni xhaxhit.
Tregoja babit. Për shembull se Bëni muhabet. çfarë temash, për shembull, nëse unë do isha e ftuar sërish në podcastin tënd, se çfarë temash do ishin të interesuar të dëgjonin nga ne, se jo, me gjithë qejf. Pikërisht. Unë gjaja kam një temë për Marsin, për këtë pjesë, të më thënë që të jetë pak diçka më informative dhe më shumë për qefin ton, por s'të lënë ata morti e mëdhenj të bësh diçka për qef. Shikon, blidhemi për hall gjithë kohës, domethënë, edhe kështu që do vazhdojmë sa të kemi fuqi dhe sa të kemi dëshirë, domethënë të sjellim gjëra shumë të bukura, kështu që prandaj na mbështesni dhe përveç atyre që thamë përpara, më kryesori është të shpërndani. Thjesht shpërndani dikujt, nëse ti mendon se kjo është pak interesante, thjesht dërgoja dikujt tjetër, edhe ai do ta tregojë dikujt tjetër, edhe kështu do bëhen dëgjon 10.000 veta në sheshe, mbase 1.000 veta kështu online, po avash mund të sjellin ndonjë gjë, si dihet. Kështu që le të besojmë në veten tonë, pastaj të shikojmë ku të dali dhe dali. Mirë thash. Faleminderit shumë për hapësirën që më dhe. Uroj të kem transmetuar mesazhe të vlefshme dhe do shihemi në podcastet e radhës. Me kismet, si thot populli Deri jonë. herën tjetër, me kismet. Jo, mos e thua me kismet, ajo kismeti e din. Që do shifemi. Është sigur që do shifemi, kështu që qëndroni me ne. Marsi është nder për mua të bisedoj me ty, është zakonisht shumë informative dhe shumë e këndshme çdo herë, dhe shpresoj edhe ty mos të mbaroj ndonjëherë fuqi të merresh me të tilla aktivitete. Faleminderit. Deri herën tjetër, miq të dashur, like, subscribe, comment, dhe ja kalofshi mirë. Ciao. Edhe dilin në shesh me studentat. Ciao. Okej. E mbylle. Buqim në bu, CHI, bu, CHI, podcast.